mënyrë që t'ja japim edhe një dimenzion edhe ta sublimojmë ardhjen e muajit Mubarek, po edhe disi vetvetiu se nuk po mundet njeriu me nejt, po vjen muaji Ramazanit edhe me nejt bashkashtu. Mua më pëlqej, me thonë drejten, një zbukurim që e kishte bo kryeqyteti Prishtina, sa do që modest i vogël, po e ka shenu ardhjen e muajit të madhreshëm të Ramazanit. Një zbukurim këtë modest e solen. Në prezent nuk e kemi një gjatë tillë, ndonë se na një përpjeket vogël e kemi bo si bashkësi Same, po prej komunës nuk e kemi diçka. Ndoshta është mirë që të mendojnë, jo vetëm këtu komuna jone e Prizrenit, po gjithë kryetarët e komunave, gjithandaj Kosovës, që kur vin këto festa, le të gëzohen bashkë me ata që gëzohen. Në këtë rast, nëse ka për diçka që duhet ta zbukurojmë qytetin, është me zbukuru për muajin e agjerimit që po i gëzohet pjesa dërmuese e komunitetit. Tash, aja vlen, unë nuk po them që atje ku janë pjesë dërmuese të komunitetit ortodoks ta bëjmë për muajin e Ramazanit, por në Prizren, në shumicën dërmuese të komunave të Kosovës, ja vlen sepse janë duke pritë, duke u gëzu 96% të muslimanëve të qytetit, apo 98% që mund të jenë këtu në Prizrenin tonë, tash saktë nuk po di, po çatu.